nuk munguan tensionet ndërmjet protestuesve të opozitës dhe policisë së shtetit, gjatë marshimit 3 orësh të njoftuar më herët nga Partia Demokratike. Në fillim të tubimit, drejt kryeministrisë, u hodhën kapsola dhe lëndë piroteknike. Por reagimi uniformave blu nuk ishte në të njëjtën monedh. Ndryshe nga protesta datës 11 maj, ku pati përdorim të gazit lotësjellës. Ashtu si kundër lideri i opozitës Lulzim Basha kishte njoftuar protest marshimin, destinacioni i parë pas kryeministrisë ishte drejtoria e përgjithshme e policisë së shtetit. Në drejtim të godinës u hodhën flakadan dhe kapsola. Brime zyrtare nga Ministria e Brendshme njoftuan edhe për efektiv të lënduar që u dërguan më pas në spital për ndihmë mjekësore. Qendresa më e gjatë e protestuesve u bë para parlamentit. Pas kangjëllave të kuvendit, qëndronin forcat e ndërhyrjes së shpejtë si dhe autoboti me ujë për shpërndarjen e protestuesve. Edhe këtu nuk munguan kapsolat dhe lëndët piroteknike. Drejt Ministrisë së Brendshme tubuesit u ndalën për pak çaste. Duket se arsenali i lëndëve piroteknike dhe ato të kapsolave, protestuesit e kishin ruajtur para drejtorisë vendore të policisë të Tiranës. Madje në një moment, drejt godinës u hodhi edhe një bombë molotov. Xhamat e dritareve të ndërtesës u thyen nga goditjet me sende të forta. Ajo që u vërejt në protestë në SHN-s, ishte fakti se në të 5 marshime të opozitës nuk pati konfrontime të drejtë për drejta ndërmjet policisë dhe manifestuesve. Ky fakt u përmend edhe gjatë konferencës për shtyp dhënë nga zëvendës ministri i Brendshëm, Besfort Lamollari, në përfundim të protestës. Krahasuar me sulmet e të shtunës, protestës e sotme i mungoi përdorimi masiv dhe i koordinuar i bombave Molotov, çka tregon se kur drejtuesit e protestës kanë vullnet dhe angazohen seriosisht, janë të aftë të kontrollojnë dhunën e militantëve.